Tick, boom. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Te veshi, te veshi, te veshi njerëzve, jo këtu. Punë vështira na presin përpara. Good morning. Good morning. Ajo lopa. You miss me? Shishi Gania si e për gishtin. Po që shtu duhet më? Fort, fort. Ish pas kërcitat e voglave. Ha, Gani. Fort. Ashtu mi lëdhia nga mrapa. E pasja dituri, e më pëlqen këtë diri. Dhia nuk mahet me zor. Nuk mahet me zor, jo, lëshoj. Mos po të mbaj ty, pse po mbaj, po hajde kape. Po gjëna, nuk e lëshoj qumshtin. Fërkoje, fërkoje çik te. O Albi, nuk e lëshoj qumshtin kështu se e tërbove. Ja. Fërkoje, fërkoje çik aty. Ja i kena qura Lopen e ratum, kena me ja marrë veç benefitet, borgjën, pulat piratojmë, qurat, qurat se janë repartojmë. E, një ka kishin. Eko. Nuk ka, nuk ka vaksin. Sa t'i marrë dorë? E njofti, më në fund, e njofti! Si ja, nuk e gjë. E njofti! Na boj foto këtu, shumë. Bisedimet e Zelandës me Amerikën, po edhe një kështu që qohë shumë. Se jemi në samiti i jarit. Atëherë të flasim për Kobrën. Po, operacionin Kobra apo Kobrën. Apo Kobrën. Na duhet një fyll. Po. Që dali gjarpri. Që dali gjarpri. Ha. Dhe? Unë menoj që fylla kemi sa të dush. Po puna është ku do i përdorim. Ne s'dim gjo ça bëhet. Okej? Para, ne, duhet, ne, eq, menoj. Helmin, gjenin që në shko kontra. Thjesht e dim që mendimi im, vendimi im është edhe i joti, mendimi jot është edhe i imi. Dhe jemi together në çdo situatë. Si do që të vi, si jemi bashkë. Dhe herë herët, në filluan. Kupton, po kush filloi, filloi i vetmi person i cili ka ardhur për llaf. A do po ti nuk mund të lej dot. Kush person? Bujqësia. Ah, Okej. Po ti nuk mund të lej dot. Jo. Sepse jo, jam dakord. Se to ta më ndërru si Jam dakord. Edhe ja shpjegova. Në 100%. Tre. Ja shpjegova një, dy, tre, thash, je rob që nuk di me analizu, je komplet nuk di me zgjedh llafet që thu. Okej? Edhe ja thash. Dhe e ka me e ka tempo 160. Nuk kuptoj, e ka tempo 160 gjatë gjithë ditës. Jemi të rujt e njëri tjetrin. Kështu që ti nuk shef atë që shoh unë dhe unë nuk shoh atë që shef ti. Por synimi është Ne jemi këtu. Ti shef ne, unë shoh ne. Po synimi është i njëjtë. Po patjetër. Synimi është i njëjtë, është i njëri tjetër, përderisa i rujmë shpinën, domethënë. Ah. Atë mo që i bigën, bos. E kam nga të mbrëmë, plava. Se e ke ikti, e plava. Unë vazhdoj programin tim, e plava. Po, po, ata që po falet e randi. Po thashë më... E trash pak. Prit, prit, prit. Kejsi. Kejsi. Kejsi, po. Po ja akoma s'kam mbaru, të lutem. Po ju kam thënë, një pikë është aty, tani kanë sy njerëzit pak, prit. Po, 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 po. Njerëzit do të me dalë jashtë, njerëzit do të me dalë jashtë derisa ta kryjmë na. Kaq. Kuj, po. Po jo, njerëzit ju pak të kanë Si e sy fshim, me sa herë rrugë hinë e e rroba del, Po, e hinë e hin del, njëri. një smujmë. Smujmë të do të me dalë jashtë deri të kryet O, me krejt. marrë kacin, nuk bëjmë punët mrapsh. Dilni jashtë, kur, kur ta kryjmë hinë mrena. Po ti, ti, Ose për ndryshe kryje edhe vetë. Kejsi. Çu, çu çoja burrë, se të kushton 2 minuta punë, 1 minutë. Zgjo. Zgjo dhe boja doja gjatë gjithë kohës e thatë. Shko maja e qikë zorrën Albës. Qa me bo? O da, o se di, E do nga limin. Do limin ajo vlla. E do nga limi. Pse qesh? Që ke pak? Po që ti qesh edhe unë po qesh me ty, mos lej vetëm. Ky shpirt thërret. Pa, pa, pa. Uje. Uje, në, në, në. Nuk na mikpritët Pse, fare. Gani unë e pritëm mirë. Unë se kam problem. Po, Ti pse mendon e bëm? mund t'ishim prit edhe më mirë. Pse mendon që e bëm? Për lojë, normalisht. Po mirë, normal, për lojë. si. Për lojë është e gjitha. Po pse? Qa ishte Kuadër të qëllimi? lojës. Qëllimi me më nxjerr mua nga vetë. Qa tipash ata s'po lujnë vendin, unë kom punu një orë e gjysë. Hajde bruse. Ha? Ti bullizues, ashtu. Ti pa lidhje, ti pa pa lidhje. E ka kupto. Na i na nisha një të përditshme. Qashtu është. Këty nësa jep mundësin me ka nishë që të kerin me kama, e ke di? Tripin. Qofën. Po. Po, pse? Tjetrën, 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 dorën tjetër. Mos më kap. Bregun shikoj. U, më lëpi. Lëpio? Së kujtove se po të lëpia unë? Më aqë tash u shtrive. Take off your shoes. është një farë striptisi, ja. No! I don't take off my dress. Ama është shpirt mirë, për zotin. Po, pra, po vje keq se po e bullizojnë Për zoti është mirë. Valla, a? Ne kretim. Është pa, e pafajshme, ojnë. E bullizojnë shumë. A thua më i bie është ashtu, a, i bë për lojë që s'po e marr vesh. Shpirte. Edhe tash që e, publiku e ka vlerësuar në këtë mënyrë, kjo edhe më shumë ka më. Ma shumë. e. Po është shumë negativitet dhe më duket sikur ka gjë personale me mua. Unë un nuk e njoh fare as nga jashtë, ja di, se dia për ekzistencën e saj. Këtu e mora vesh. Ishte Miss Shqipëria? Kur? Kur? Jo, s'është. Është gënjeshtër. Po. Ke marrë çmimi kryesor? Po, dhe tre çmime tjera, 2023-shin. Po jo, Miss, s'ke qenë ti 2023 kryesor. Kush ka qenë? Ja, harrova emrin, se jam shumë keq me emrat. Një blonde. Unë kam përfaqësuar... Miss Shqipëria? Po, Jo, ke përfaqësuar Shqipërinë e gjithë. Po. Po, E, edhe... Kjo është e kam- Miss Globit. Nuk e di nga më njeh ti si më njeh. Jo, po- nuk të njoh fare personalisht nga jashtë. Thjesht këtu të kam parë, po Miss Shqipëria, Unë, po, unë nuk e di që e ke fituar ti. nëjse. Po që ke prezantuar Shqipërinë e gjithë, po. Po, Ti e je vërtet apo pak? Pse? Kot po themi kështu realisht. Vërtet, nuk që unë. Sa troll, E që ja këto për po them kot. sa këtu jo. Apo si janë rol. Në jetë përgjithshme, s'do, s'do të do më rëshkiste më më. Do me thonë ato lotet i kishe me vërtet. Cilat lot? Lotet i krokodili. Kur zura menuar? Në më përgjithësisht. Po shaka, mos e di se je e vërtet. Nuk është Kesi, është është ajo, është ajo. Është ajo. Okej, okej, okej. Keco je më e mira. Sorry, sorry, më fal. Gocë e keqe, unë, thamë. Silva? Ah, Jo, jo. Alba, jo, më s'është gocë e keqe, është. Jo, është. Thjesht është pak e djallëzume me, me lojë, me gjona. Jo, me ka shpirtin e huj edhe e bullizoj shumë. S'ka ma keq se me mbet vetë edhe me bullizu. Unë e kam provu këtë pjesë. Edhe këtë pjesë e vuj, halo, imagjinoje tash Ja, është... me një shtëpi që jeton ti me 16 veta dhe me pas veç dy Edhe, edhe jo bullizim, ama po kështu e të tmerrshme. Edhe mromi është i bërtiti Big Mama, është qa, be, be. Ka ca shpërthime ajo Bigi që ka të pajustifikueshme në njërë. Bigu e tha për pjesën e Ganisë, po. Po më, kur Gania s'flet, mas edhe po i shijote, më kupton. Bërë moj. Mua më thanë që sinjali ju vjen që mikrofoni është shumë. Po normal, me në shtëpi e ke. Këtu kuzhinë, unë kuzhinë nuk e lashë. Unë e lashë në tualet. Arrej, Valkyria, mikrofonin aty mbajnë, po unë mrapa e gjitha atë që jam. Fajsën, kështu që lype vetë edhe gjeje vetë. Nëse ti i thu dikujna ma bjen edhe dikush ta bjen, automatikisht qaj njeri fajsohet. Jo, Alba. Te kamera. E, a, pali kush e ka futur? O zemra, po lave dhe që jem këtu prandaj, këtë në atje, pa tash. Vazhdoni ju me gënjeshtrat, me mashtrimet e me llafet. Jashtë. O, Alba, Me i- fjala Alba, ju keni vetë tani. Nëse. Do shkoj më mbrapa, të shkoj. E din kush e ka marrë mikrofonin, po deshi e thire. Ata thirrën mama se e shohin. E dëshoj fjalën, Agajm tha ta përcjell fjalën, ju e dini vetë. Rregull, jemi kuptu. Okej. E ka harru mikrofonin, nuk e di ku e le, por nesër do të ku ma lat mikrofonin, ma keni marrë mikrofonin. Gjithë secili për nesh duhet të jetë përgjegjës për mikrofonin ku e let. Morë vesh, gjithë secili për nesh duhet të tregohet përgjegjës për mikrofonin. Mikrofoni gjysmë metër mos, se ke e ke firmos anë, nuk është ma jori. E ke firmos edhe në kontratë. Me fe është në rast se gjërat i humb për jashta, edhe kush e gjen, është zoti gjëjes që e gjen. Po unë shtëpinë nuk e llogaris për jashta. Ata vendon, është diçka pak se po ngarkomi na për një problem tondin edhe të ngër buk je Malba, është një problem i joti, kështu që mos të polemizojmë shumë se Bravo. Që e përdojnë të gjithë e edhe në planin e vet. Jo këtu ku është për të gjithë, ti ta fusësh prapë, e fut në gojë, e fut tu, e fut në gojë, e fut tu. Po haj nga goja ime. E ha dot? Ha gojën gojë, shumë mirë, hani gojën gojë, shumë mirë. Jo, jo, unë e kam marrë më vete, po tashi Gjesti është shumë i shpifur, është, është, Kush e bani, Alba? është goja jote, nuk mundet me gojën tënde të anë të tërë. E bërë ti? Si mas meje, uli nervat, Eli, uli nervat, si mas meje, ati pjatë afër këtyre, për që i flasin shumë. Në tavolinë. Unë i lagu është një pjatë që flet. I shokun ato sparkling. Nuk është për t'u sharë, po është për t'u mësuar diçka që është shumë... Muzhiqi, ma muzhiqi. Është shumë e thjeshtë, kam thënë që jo, është pjatë e përbashkët o zemër, nuk është e vet vetjake. Ke vetjakja, ti e fut pirunin dhe e merr sa të duash. Po ke përbashkëta, nuk mund të fusësh pirunin tënd aty ku hanë të tjerët. E kupton? A mund të hamë të pjata jote? Është mungesë edukate, është kulturë, është kulturë. Para jemi dy. Është ja, kjo, kjo tavolina jonë, kjo shtëpia jonë është Ani po thjeshtu edhe hetha. shqiptarit dhe i shqiptarit. E kupton? Kjo është karakteret tona këto janë. Të marrë Kaq, njerëzit që janë të paarrirë në jetën e tyre janë si puna kësaj. Që gricen, vetëm gricen, vetëm ta çajnë gajden, e kupton? I bin kazon bosh që bo zhurmë, a kupton? S'le as me hongër, as me boj muhabet hajrit, as me... Ata maj dorën. Kaq, jo, jo, mos e maj dorën se e tum Ke vetëm. smor, ke smor. Nga. Po qa me bo, duhet pak zhurmë për t'ja ditë verën që të pastaj. Fryu era nga Po ikmi se s'kemi ngel ne me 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 na boti vlerën e qetësisë, a e kupton ti ku Jo, se je ti? bëj a? po qetësi, unë e bëj Po, zhurmën. shiko, duhet me ti zhurmën. Po pra. Po ti nuk Po bën ti sa po e zhurmë. pranove, gricjen. Bëj një gjë të Ja, ja, mirë. kanë bërë ashtu. Bëj një gjë të mirë. Yes. Bëj një gjë të mirë, energjinë që harxhon, mos e harxho me i çu njerëzit për keq. Si zihet buka me the, me që se përmende ti. Po unë s'ja zura buka. Po ti tani duke ardhe pe që u shtrua tavolina, erdhe këtu krye ku u kujtoj çik më vonë, se që i bi mikrofon. Bëu njeri, o goc. Ishte Të hani si njerëz. Bëu njeri, o goc, bëu njeri. Bëu njeri, bëu njeri se je e vogël. Neve, e kupton? Me që përmende I kemi arrit gjona. Nuk ta them për gjë tjetër, po që të njohësh fenë dhe gjërat që ka ajo brenda, duhet të kesh edhe edukatën edhe durimin. Se je model i keq, po të them. Mund të të votojnë ata që ke shok, ata që dun rrëmujën si puna jote, ata që dun gjërat boshe. Jeta është shumë e rëndësishme kur ke diçka për të dhënë. Dhe kur ke diçka për të marrë, mësohu t'japësh, jep dashuri, jep respekt, dëgjo më shumë se e ke falas. A e kupton? Njerëzit shkojnë paguajnë miliona me nejt me dy njerëz që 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 janë të ndryshëm. Fal tash. Nuk du ta vlerësosh, du ta bësh. Jo për mu, për veten tate, për prindrit e tu, për ata njerëz që ke rreth vetes. Po ta bësh atë i bie që gabon dhe di të dëgjosh dhe të mësosh. Njeriu gjëja më e rëndësishme ke njeri është të di të kërkoj falje. Po. Kur gabon, të dëgoj, të, të kërkoj falje, thot më fal, unë e bëra, unë ky jam. Kjo nuk është arena po, për falje. Unë kjo jam. Okej, po ti edhe që je kjo, nuk do me thonë që je mirë. Që kjo ti? Që je kjo, do të thotë, kur thu më fal një herë, do të thotë që atë gabim nuk e përsërit më. Po unë akoma E kupton, bën një gabim tjetër, bën një gabim tjetër. Të propozoj që mas teje ta lexoj dhe Gania për Kosovën. Për Kosovën. A ta lexoj për deputet. Për deputet. Vazhdojmë. Kush mungon? S'mungon asnjë. 7 muaj, Të nderuar fermer. Këtë javë, buxheti që keni në dispozicion për shpenzimet e javës është 66.937 lek. Që që prandaj buk vaj, ka ka 6 për 600 Unë lexoj këto. Qërizëm për këtë Ku janë të krypa se Jo, ke ujë, vaj misri, krip. Krip. Kishte harru telefonin atje. Se robi dhe nga tron. Mirë, atje poshtë një telefon, poshtë numër. Mikrofon, mikrofon. Mikrofon. Okej. E futa në xhep. Edhe i thash shokut, e ma ja po bëj zotit shihet. Se ko harru telefonin atje. Pa ja, se stërbullo. 5 6 minuta u kujtua për telefon. Qyre Alba për mrena, për mrena, për mrena, intuita e më thot që nuk është çike keqe, për mrena, për mrena. Po vetë dën kjo... Ti se morën. A? Ti të kurse marrë dhe vetë ti ne marrësh. Jo, jo, nuk po them për ashtu. Po kështu vetë, vet, e ka në gjak vetë mi bo këto sena. Si duket e mirë? A? Jo. Jo, dë, jo. Jo, ja merr për grua. Plus, dinamika por kjo është tash mosh 20 sa vjeç. Nuk është nuk është turmë. Ja, Federik, na nuk e kuptojmë një sen që nuk është më koha e mediave në atë kohë kur je konë ti për shembull me vazhdu me me kon intelektual, me kon gjona të mira, gjona ah. bujshme për publikun. Ah. Tash kjo, ah. kjo e ka mësu një sen që kësaj në thojza i doket që është tu bo mirë, janë tu e dash publiku, janë tu e dash qëto sene. Po. Janë thjesht shok shoqe edhe ka njerëz njofshëm bashkë edhe Kesi ka një dashur tjetër? E di atë pjesën, nuk është shumë, po më duket që ka kimi, kështu që është okej. A duket që mund të jenë vërtet dashur? Se tashi ndodhin situata, domethënë. Ai po hedh gurë te femrat, te femrat e tjera. Te femrat e tjera ta them drejtën që unë e ndi që s'ka kimi, kupton? Po bën pak lojë. Nuk e di, jo, nuk du me diskutu fare se çfarë gurësh hedhin. Por midis tyre të dyve më duket që ka kimi. A është shoqëri shumë e mirë? A kanë diçka tjetër? Mua më pëlqen. Puna është se çfarë janë, se pse shife çfarë ndodh. Sa herë që unë flas me atë, mhm. se edhe ai ngacmohet, edhe unë ngacmohem, kupton? Mhm. Edhe nga larg, edhe nga afër, edhe te krevati mbrëmë. Tani, në rast se edhe e kam vërejt që asaj po i pengon shumë, edhe ka nis tani situata që unë sa herë që flas me atë, edhe i bëjmë pyetje njëri tjetrit, ajo vjen e ndërpret. Edhe ai bllokohet edhe s'flet. Edhe unë jam. Nëse ti i ke ndjenjën sinqerta për të, pra. Kam sinqerisht, po. Atëherë, nëse ti e ke sinqerisht me të, mhm. atëherë ka ardhur momenti që ti ta pyesësh. S'kam për çfarë thuaj. Po, po, po. Mirë. Ti mirë je? Nice, mirë, kështu që si mirë. Mirë, mos u çudit shumë kur përdas. Jo, jo, më zanë. Gjë më mirë që i ke një tonit është për të shoh komt. Ato kom ka s'buka si që Jo, qëndron jo, një ka mende edhe më mirë, ka edhe më mirë, po s'po e them. Ka edhe më mirë. Hera po që e shoh për kom, po sa kom të bukur, ato kjo. Oh, sa ftohtë. Si është shtylla liktorit. Zot, zot në rujmër. Mos e shif mos e Po, filloj të thotë edhe ty. Si kuptoj, si që duke s'do bëjnë me një fare si të cojë. Mhm. Ne budalla, ne budalla. Vrasha me Kjo më Vetë bëzë, e kena që situatën. Vrat, ve vrasha me një unë, po. Hiq me një, por është realisht kontekst tjetër. Mhm. Qa do që thush do të qojnë të selamit, e burro freskja, e, a thu, a di të thoni burro fresko, gjalpin. Ne i thomë shkote burro fresko. E nga tronë këtë, ti thu që ky bari, sepse ky qielli. Nuk e, nuk e anashkalon dot, e kupton se kur thot i budallik ajo, gjithë e injorojmë, e kupton, ne nuk është se qeshim me to, se... Do thotë gjallë bukura. E kujto se ne ta qeshë edhe vetë herë përpara se na qeshin për qeshin. Po. Ja të hongër buk, ja kur është mas kemi. Ti bëhet dush. Ja të bash, vjen. Allah është, e tregon nivelin e Ajo ulët. bo situata dhe kot pa i bërë në Po, fare. po, kot- ajo kot kishte, pa- Ajo kishte valixhen aty në banjo, të mbuluar me peshqira, edhe kot me kriju situatë, thashte ku ma keni më qef nxire një urgjent. E Vetëm kishte që më qef ti- vetë ajo? E kishte më qef vetë. Vetëm që të, të vetëm që të replikonim ne dhe të bëj Ah, situatë. Bëhet situatë. Valixha aty ishte s'ja kishte më qef asnjë. A i duhen këto situata këtyre? Jo. Unë kur i shoh këta gjëra unë stepem. S'mundem. E kuptoj. Kur s'janë në atë planin e lojës, vim brapa, bëjmë muhabet, bëjmë këtë, bëjmë atë. Kur futen në planin e lojës, ty shkosh t'ju bësh muhabet, largohen stepen. E ndërpresin komplet atë që ndërtohet. E hedhin prap poshtë. Kur kujtohet një moment tjetër që mendoj se ndoshta edhe s'mund kapen nëpër kamerat nëpër gjëra, prap e nisin prap njëjtën, me muhabete, me afrimitete, me ngacmime, me gjëra, me disa llafe pak më madhore. Po. Sa përfshihen gjithë njerëzit e tjerë, rikthehen në lojrat e tyre. Ore nuk mundem kështu, unë pezullohem kështu. Jo pezullohesh, pezmatohesh. Pezullohem nga loja se unë nuk mund të luaj kështu. Nuk mundem unë njerë kështu, njerë kështu, njerë kështu, njerë kështu, njerë kështu, njerë kështu, nuk mundem. Ti nuk mendon se gjithkush ka taktikën e vet të të Ore, gjës? le ta kenë si ta kenë taktikën, po në bazë të karakterit, originalitetit vetë edhe si ndihet energjia, emocioni. Nuk shkon kështu, nuk shkon. Kush t'ka zhgënjy? Po ju shifni apo nuk Unë shifni? shoh, po ty, ty kush t'ka vrak më shumë nga të gjithë të tjerët? Njëri nga rastet është Limi edhe tjetri rast është Gani. Limi dhe Ganio. Po Ganio ti një ditë keqe e njeh, pse duhet të zbato? Ganio një ditë keqe Se e unë njeh. ndi energjia ndryshe mes meje dhe mes Ganiut, ndoshta edhe për të lujt fort, do me thënë për lojra, për, Për sfida, lojra, për po, gjëra. po. Ai tani stepet. Sa vin prezencë persona tjerë, stepet direkt e ika. Ka frikë mbase. Ore ka lojra vetëm me kokë. Nuk e bë me Jo me shpirt atë, me zemër, jo zemër. me po. energji. Po, po, që e kuptoj. Nuk është reality show kjo. Kjo është fake show në bazë të atyre, se ferma është reality show, ama koka atyre funksionon me fake show. Mbase, mbase ky është problemi jonë që dalim me fytyrën tona të vërteta kur jeta Edhe kjo plot me ne na maska. pezullon, se ne dukemi si mashtruesa gënjeshtar. Unë nuk mund vazhdoj kështu. Jo, ti do vazhdosh sepse rrugëtimi është i gjatë. Do flesh sonte. Ama nuk mundem mu me personat që më lidh energjia, personat stepen. Çfarë do bëj unë nesër? Do më dëgjosh vetëm një fjalë. Vetëm një fjalë do më dëgjosh, jam plus jam edhe më i madh se sa ti. Do më dëgjosh këtë fjalë. Edhe më i vogël të ishe do të dëgjoja prapë. Atëherë, atëherë unë them që është më mirë që ti të qetësohesh dhe gjithmonë merri vendimet në mëngjes, gjithmonë hidhërimin e darkës merre në mëngjes. Ore ti mirë e ke ama çdo ditë po ndodh kjo. Kaq, nesër në mëngjes mendoje prapë. Dua të bëj një pyetje. Nuk vjen, ka frikë, nuk e di pse ka frikë. Një pyetje të thashë të bëj. Nuk vjen. Përse nuk vjen tani t'ja bëj pyetjen? Apo ndoshta ai e di se çfarë pyetje do i bëj? Mbase, mbase edhe e di. Me siguri ai e di që do e pyes direkt, o vlla, tregom si është puna. E ke reale ma tjetrën apo nuk e ke reale? Se unë jam këtu që përfshihem. E kuptoj. Më vjen shumë keq që s'e kam marrë një çmim. Por, po e ka po veç sa më gjatë pi gjanave që i ka po. Kemi edhe kryetar. Fati mirë janë duelit që sa realisht e ka meritu me këtë këngë që Po. të ketë vëmendje. E ka meritu për qëto është këngë e mirë, për tjerat me kongu asë. Ama me të vërtet dorën në zemër, unë e më buqë këngë shumë. E kum një, po menoj në për video virale që janë bu në TikTok. Ka motive shqip. Edhe kur nuk e kom ditë që e ka kënu shqip. A më beson, kur nuk e kom ditë që e ka kënu që kënë person. Ku ke ti moj hajshe moj ke bola Aman ke bola Aman ke bola Dite mola shkoj she moj ke bola Aman ke bola Aman ke bola Hajshe Ku ke ti moj hajshe Apo vjen se mbyti malli Shpirtin e kam pikë të hallit Apo vjen Po du e pa Apo vjen po pret me hana I kam fol për sytë e tu Dhe zoti e di sa kam duru Bravo! Bravo! Me daru basha këtë jetë Jo s'më bindet zemra e shkret E di kur s'ka me dash tjetër Për mua ishe kryeve E për E ma kare mos do si A të kësy alfa, jo Ja, kur kësen ti si bion A ishtë të kësy tiron? Po, edhe Roni. Ja, mana shi si e thot, ja mana ja, mana s'këndër të bitë. A, pse e ndërpret energjin tani, hajde. Do ta meritosh, do ta meritosh. Jo, çfarë shprehje, do ta meritosh. Aga, aga, a e meriton, a e meriton Alba se meriton? Jo, ishte shumë sjellje e dobët kjo, e meriton, Po, si kur kam ngel unë te ty, atë meritoj gjëra, mos meritoj gjëra. E shet që na vindita edhe neve, se nuk shkon gjithmonë me vujt. Po. Ku është kamera? Shyqyr. Ku është? Sa i poshtër është. Bravo, e, super atmosferë. Shumë po përshafesh me Esterin. Nga që të punë qërit, pse? Ti, a për inat ja bën yllit, a? Jo, valla. Ja ti ke ardhë me qëllim, unë e di. Jo, nga që ti kam mirë të... Jo, ke ardhë me qëllim të ti për inat. Jo, ti ke ardhë me qëllim për inat yllit me janë zonë dhe me femnën, edhe nësë opja jetu e përshaf ti e ki pa që jo ylli me Esterin. Edhe ka qef, se për lidhe bën shkon atje ku është bën për lidhe ti më. A, o, ka bë veç pak të llofe nga me... Ja, be, ja, ja, nuk ka, nuk ka mundësi veç. Esterin e respektoj dhe... Ylli, Gania ka ardhë me laps e letër. Ky ka kimik ti. Ka guma dhe për kimik. Ka guma dhe për kimik, o yll. O ka thonë me çdo kush me t'i prish punt me Esterin. Besame mucho Como si fuera esta noche la última vez Bésame, bésame.